Vlera e jetës. Një ditë, djali i tha të atit: "Baba, a më thua cila është vlera e vërtetë e jetës?" Në vend të një përgjigje verbale, babai i tha: "O birr, merre këtë gurë dhe shko ta shesësh në pazar. Nëse të afrohet ndonjësh të pyet për çmimin, mos i fol fare, por tregoj dy gishtat e dorës, vetëm kaq, as edhe një fjalë." Djali vajti në pazar dhe qëndroi me gurin para. Një zonjë ju afrua dhe e pyeti: "Sa kushton ky gur, more birr, se dua ta vë në kopshtin tim pas shtëpisë?" Djali, pa folur as edhe një fjalë, ngriti dy gishtat lart. Zonja tha: $2, shumë mirë, do ta blej." Djali vrapoi për në shtëpi dhe i tha të atit: "Baba, një zonjë më ofroi $2 kundrejt gurit." Pa e komentuar fare ngjarjen, i ati i tha: "Birr, tani dua ta marrësh gurin dhe të shkosh në një muze. Nëse dikush të pyet për çmimin e gurit, mos i fol fare, thjesht tregoj dy gishtat." Ashtu bëri. Një zotëri ju afrua dhe e pyeti për çmimin e gurit. Djaloshi, pa folur fare, ngriti dy gishtat lart. Burri i tha: $200, shumë mirë, do ta blej, më duket gur me vlerë." Djali u befasua dhe ja dha vrapit për në shtëpi, ku i tregoi të atit se një zotëri i kishte ofruar $200 për gurin. I ati, duke mos komentuar as këtë rast, i tha: "Birr, vendi i fundit ku dua të shkosh e ta ekspozosh gurin është dyqani i gurve të çmuar. Nëse pronari i dyqanit të pyet për çmimin, mos i fol fare, vetëm tregoi dy gishtat." Djali vajti tek dyqani i gurve të çmuar dhe ja tregoi gurin e tij pronarit të dyqanit. Ai zgurdulloi syt dhe pyeti: "Ku e ke marr këtë gur, more birr?" "Është një nga gurët e rrallë dhe dua ta blej. Sa kushton?" Siç e kishte porositur i ati, djali nuk foli, por i tregoi dy gishtat. Pronari i dyqanit tha: "Mirë, do ta blej për $200,000." Pa ditur ç'të thot, djali u nis për në shtëpi, ku i tregoi të atit se pronari i dyqanit të gurve të çmuar i kishte ofruar $200,000 në këmbim të atij guri. I ati e pyeti: "Birr, a e kuptove vlerën e jetës tani? Ke për ta parë se nuk ka fare rëndësi vendi ku ke lindur, ngjyra e lëkurës, sa para ke, e të tjerë. Rëndësia e vetme është vendi ku do vësh veten tënde, njerëzit me të cilët do të rrethohesh dhe si do të zgjedhësh për të kujdesur për veten tënde. Mund ta kalosh jetën tënde i rrethuar nga njerëz të cilët ta përsërisin her pas here se vlera jote nuk është më e madhe se $2, por ki parasysh, birr, se çdo njeri ka një diamant brenda vetes. Ne zgjedhim ta rrethojmë veten me njerëz të cilët shohin diamantin brenda nesh. Ne zgjedhim ta vëmë veten në pazarin e gjës së gjallë, në muze apo në një dyqan gurësh të çmuar. Njëkohësisht, ne zgjedhim të shohim vlerat dhe diamantet tek njerëzit e tjerë, ashtu siç mund t'i ndihmojmë ata të shohin gurët e çmuar brenda vetes."